Ditët e fundit, librarit e qytetit janë pasuruar me tituj të rinj librash nga letërsia shqiptare e huaj apo ajo për fëmijë. Romani Gjemia e mbytur i Fatos Kongolit është ndër titujt e fundit ardhur për lexuesin dursak. Romani në tërsi është një rrëfim i përkryer i Kongolit, ku ndërthuret mjaft mirë realja me irrealen, e dëshmja me të sotmen në një lojë ku shfaqen hije të së kaluarës në kërkim të kujtesës së humbur dhe jetëve të vjedhura. Fatos Kongoli është autori disa librave të botuar jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Francë, Itali, Zvicër, Greqi, Spanjë dhe Gjermani, antar i Akademisë së Shkencave dhe fituesi disa çmimeve dhe i çmimit më të lartë letrar në Shqipëri, Pena e Art. Mikesha i shkrimtarit francez Simone de Beauvoir, shqipëruar nga Diana Çuli, është një tjetër botim i ri në libraritë e qytetit. Është romani i parë i Simones i botuar në vitin 1943. Është nga ata libra ku miti ka mbritur më larg se sa rrëfimi në vetvete. Libri paraqet një personazh kryesor të mbytur nga pikpamja ekzistencialiste që përpiqet të zbulojë kush është dhe ç'vën zë në këtë botë. Ndërkohë nga letërsia për fëmijë vjen si titull i ri Djali Miliarder nga David Williams. Është një përzierje triumfuese e fisnikërisë me mirësinë. Të tjerë libra të këtij autori janë Gjyshja Gango, Djali me fustan e tjerë.